Pastaj është tema tjetër. Thot njeriu bën i ndëgjushëm edhe bëmirës ndaj prinderve aty ku s'ka mëkat. Bën i ndëgjushëm ndaj prinderve në ato raste kur nuk është mëkat. Sepse ka raste kur njeriu me ndëgjushmëri ndaj prindit bën mëkat. Bërë më kam. Po e zonë, njërë një duguri që është shumë e shpesht, që e nështërëvu mësliman vëzën dhe motë ato, një vajzë të cilat dëshiron me umbulu. Rindi e thot, jo, kjesë është kërgjë, edhe s'ki drejt me umbulu. Nuk ka drejt me ndëgju prindë. Këtë rast, nuk më ndëgjuhet prindë. Ose e urdhëron prindi si që kemi përmend shpesh. Me shku mi ble prindit alkohol. Ose me shku mi ble prindit cigare. Ose me shku prindit mi a marr ato letrat e pastorës. Mi mbush, mi plëcu. Të gjitha këto janë mëkatet e Allah. Edhe në këtë rast, ka bëmirësi nga i prindit. Këtë rast s'ka ndë gjyshmëri. Ashtë fjala në qatë rast, në qatë vend, ku të urdhëron, se në aspektin tjetër duhet me qenë respektuos edhe bëmirës nga i prindit. Mirë po në qatë urdhër konkret, nuk ka bindje, nuk ka ndë gjyshmëri. S'ka me ndë gjumë. Wa in gjahe dhe ke, ala en të shirke bishajin, felat u fe hume. Në sahen hume atë dunja me mirë. Allah o tëtë. Nëse ata prindit të polemizojnë me ty, shtyhen me ty me fjallë, thëtë Allah, që me dëndëru ty me mbo mu shirkë, thëtë ty, mos e ndëgjohë. Dhe shosroj me bomirësi e dhe mesirët mira në dunja. Dhe me thonë, në s'ka me bo dikuj bomirësi, e me atë bomirësi, Allah me bo më kapë. Sepse këtu vjen përparësi urdhri Allah. Allahu ka urdhru femrën besimtarit që të mbulohet. Edhe nuk ka që i kundërvijet urdhri të Allah. Urdhri Allah është para gjithave. Dashuria ndaj Allah është para gjithave. Dashuria ndaj pejgamberit është para gjithave, para prindit, para fëmijës, para krejt pasurisë. Edhe zguzëm janë ndru venët. Pelo urdhri në Allah sepse prindit pëthot ndryshe. Ka këtë, përparësi ka Allah, zërë gjithë, vitë gjithë është Allah, subhanë të arë. Por, ka bëmirësin dhe gjithëmërin dhe e prindit, aty ku është në ujdi, në pajtim, me fejnë e Allah, subhanë të arë. Edhe pastaj, e përmend hadithin, duke në asharu me hadith, konkretisht, se si muslimani pra, duhet me qenë i ndëgjushëm dhe e prindit, vetëm aty ku nuk ka mëkat, se si ku ka mëkat, s'ka ndëgjushëm. Thot nga Abu Darda transmetohet, thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më ka porositë dhe më ka urdhëruar me 9 gjëra. Më ka porositë 9 gjëra. Më ka lënë porositë. Shpesh në hadithe përmendën kjo shumë e dobishme. Në shumë hadithe. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më përmendi 4 gjëra. Më porositë me 3 gjëra. Gjitha këto para se një tregu, pëse është shumë e dobishme kjo, sepse përmendë në nëndë, e mos të ishin përmendë në nëndë, kishë pas mundësi që me harru në një, me hubë dhe një, edhe shumë e rëndësishme me hubë. Po jenë përmendë në nëndë, edhe kur të lezën njeri, i hëllëm tonë, a jenë në rrashë në nëndë, apo nuk jenë. Nuk ka mundësi me hubë dhe me harru në një. Se edhin se janë nëndë, edhe e pa tjetër kam i në nëndë. Kjo është shumë e rëndësishme në ditori, ose në fjallë, kur të përmend njerit që ka, nëse e tarton diçka me numër. Aja shumë i fiksohet në mendje, edhe s'ka mundësi pra me haru diçka të rëndësishme. Thëtë në porositi për 9 gjëra. Thëtë që të mos, më tha që Allah të mos i bëj shirkë, edhe nëse masakrohem, nëse pritem, edhe nëse digjem.
كيش تبرسيات جدهر ربا بري بارادزيات أكثيرنا بوغين مفيتيا شير سبسا كير جناحي ماي مالا كثيرنا دوكس سمودت سيكزيستان جناحي ماي مالا سيسا شير كيش تبادريسيا ماي مالا دوك الله سبحانه وتعالى كان شويت إن الشرك اللي أظهر من عوي وردت شير كوشت بادريسيا është padrejtësi e madhe, sepse Allah u krijimi tonë e ka bëhë që Allah të i bëjë ibadet, kurse nësa i ibadet bëhë për dikën tjetër, pra, për të bëhë padrejtësi, se ibadet është dërgu dikën tjetër kuzdoj. Pra në është padrejtësi. Thot, edhe nëse prehesh, ose edhe nëse digjesh, me qëndru, në të uhid, إذا ما استيقظت ولا تتركن الصلاة مكتوبة متعمدة إذا مسألة أصل نماز فرض مثلا ومن تركها متعمدا بريئة منه ذمة إذا كوش أكالون نماز مثلا مبدية أتينا يش لارغون بروتيا لله أتي يش لارغون بروتيا الله sepse besimtari me namaz është në mbrojtjen e Allah edhe pasuria ti edhe ndeli ti është i mbrojtjen është në mbrojtjen e Allah pandaj thot mos e le me qëllim sepse kush e kalon namazin me qëllim me vendije të plot duke ditë se çka po bën thot i është largu larg për ti është mbrojtja e Allah edhe shumë hadithe tjera që janë mjaftë përsnuse që thuhet se shenja ajo livja e jonë që është që nga dalon për i tjerve është namazin edhe kush e kalon vetëm se ka buku edhe faktet që numër shumë i madhë djetarë që nga djetarë të hershëm gjeratat e para dhirë në sotë numër i madhë është të cilët konsiderojnë se aj që e len namazin me qëllim me vedijet plot, aj ka dohë nga islami. Numër i madhit gjithë arru të mështë. Edhe pastaj, thot, ola të shraben në khamra, dhe mos pi alkohol, mos konsumo alkohol. Për këtë pejgamberi sa asallëm ka thonë El khamru umur khaber Alkoholi është nëna e të fëqijave Alkoholi është nëna e gjërave të fëqijave Nuk ka dhe me thonë ma e fëqijur se sa alkoholi Sepse ajo është në cili jahu me dhe njerit Edhe në momentin kër njeri është i dehën, gjithdo gjasht në gjande dhe vohë. Pra është nëna të qijat, sepse dëtyron të kretë të qijat. Dëtyron njerën gjërat më të ulltan, gjërat më të frishta me i vebru. Pra është alkoholi. Që që është një transmitim i Othmanit, radiallahu ta'ala, Kure ka pyt një njeri, a të ki për para tri mundësi. Me vra një njeri, e ke mundësin tjetër, thot, Allah në rujt, me bo amoralitet, me antarët e familjes, edhe mundësin e tretët, e ke mundësin me pijal kohën. Së dhe në shëtë gjithë? A ka thonë, ma e lejtë është me pijal kohën? Ma e lejtë është me pijal kohën, se me myt njeri. Ose ma letë është me pi alkoholin se me bozë, you know, dhe dikon të familjes, Allah në rrët. Edhe Othmani Allah në thotë e shep se njerë, kur pinë alkohol, i bara të dëtjera të pa problem. Njerë i dehëm, e vra njerë pa problem. Njerë i dehëm, bon në pun të poshtra, pun të ullëta, dhe më thonë pa far problemi. Andaj pejgamberi sa nësallëm, e ka quajtë si nëna e të qijave.
edhe pastaj islami për t'ja mbyll derën sa i vepre të keqe ka marë masat preventive ka marë masat preventive në islam shëriatin Allah ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kullu khamrin haram qalilu au kathiru او ان هذه كثر كهون ما اسكر كثيره فقليله حرام اي بيه الكوليكه فانه سبيت مع شوميت تدي اثر اذا ما باكيت مع بيكا هون است حرام هذه يجيت الكحولي مسرت من الماس تفوغل شوم باك اي نو ابين يرم O pejgamberi sa asam ka thonë, në gjithë se shumica e ti me pi pin, të de, atër ka thonë edhe pakica e ti është haram. Mos mi hapë derën, mi ambyllë derën, sepse kur hapë e taj derën, shumë e keqë. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala thonë, inë me në khamrë, vë në mesirë, vë në ensabur, rëgjizum min amëri shajtani, të gjithë të ribuhu lë allë të mëtë. Vërtet që, alkoholin, bijozin, e gjitha ato thotë janë luajt shajtanit, largohëni pe tyre me qëllim që të shpëtani. E ka përmend bigjozin dhe alkoholin, të dyat në gjitas. Edhe ka thonë, inë në majori dhe shajtanëm, a ju ke jabejnë në kumër adem vëllë në bërë, o e sëtë dukur adhe kërë lërë nësa. Me këto dy vepra, me bigjozin dhe me alkoholin, shajtani dëshiron pra që të fusë për rejtje në mesin e ju, edhe dëshiron që të pëngojnë nga përmendja Allah. Gjdoher alkoholin dhe bigjozin pra. Njerëzit që i kam provu, Allah në rrujt që i kam provu Allah me ato, këtë e pranë se janë të njëjta. Kur e provon me pak, së mund shumë. Si bigjozi, pak e provon njërë. Me një shumë të vogër. Me 20 cent mundit me fillu, po së ndarë. Alkoholi me pak fillon, po së ndarë. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala në fejnë e ti në ka sirë masa për në tine. Vetëm pak. Vetëm 2 ml mi pi, Dhe Allahu dënimi është si kur me pi 1 kg mjeg. Vetëm mu vërdetu se 2 ml alkoholi ka pi, a i dënohet si kur me me udeja si kur me pi 2 litra. Dënimi me 40 kopej e ka. Edhe dënimi ati që pjenë alkohol pra është me godit me 40 kopej. 40 her. Edhe ka arë hadithi për jam e sara. Thët nëse pjenë herë në dytë, rapë thët, dëshpëjnë. Nëse pinë herë në tretë, dëshpëjnë. Nëse pinë herë në katër, të të mbiten. Pra nëse 40 goditje, që i godit gjykata shëriatit, atë person që ka pijë alkohol, nëse 4 herë dënohet, edhe prapë ka përsërit, a i vritë. Ka i las tjetër, nuk penar së tukës, e në alë vrasët e në. Sepse është në ratë qia dhe. Pra daj, Shumë njerëz të paditur, të cilët fejnë e marrë me medjeve, të dhe kanë fejnë e vetë, ata thonë, jo, pak, me pi nuk është problem. Edhe birat kanë pak përqindë të alkoholikëve, ato nuk është problem, s'ka da më. E nga beri e lotë ka thonë, aje që shumisa ti dhe, ka thonë, pakisa ti është haram. Edhe nëse vërdetohet, aje ka mu dënu. Prandaj ka arë, Në këtë hadith të Ebu Derdas, të pejgamberi sasam, për gjëra që më ka porosit, dhe asë sësi, mos e pi alkoholin. Sepse thot, inë në hami ftahë kullësh. Sepse ajo është qenësi i gjdo të keqeje. Pa alkoholi është qenës i gjdo të keqeje. Nëse nalën tash, mi analizu, antë negative, të alkoholit, e se zdo e keqa është. E keqa me e madhër se atë, dhe me thonë, ka shkatrim, familje. Ska qëtësi, është shkatrum. Ajo familje, pranari saj, o pantari saj, si le pina të matë. Aty ka dhunë. Aty ka vazhdimisht trazira. Ku janë domet materiale. Ku janë domet fizike,
If Mosndalin, Mosndalin pasoja që ka dhe me thënë alkohol. Pra dhe pejgamberi sa sëmë ka qëtë shumë, me fjarë shumë shkullë, pejgamberi Allah. Êshtë qenës i zdo të keqe. Në shumë hadith e tjera ka orë dhe me thënë, shumë shpesheri ka përmen të qesin e të mirave. Këtë hadith e ka përmen të qesin e të qijave. Aja ka thënë është alkoholi. Dhe me thënë edhe të mirat edhe të qijat kanë qenës. Qenës, që është kryesoria. Që nëse qelet, i arrin krejt. Nëse qelet dhe me thonë, e ke marrë që e qenore, qelet se qenë ka alkoholin. Kur qelet, krejt qijet më ke shpur, ke qelet dhe në krejt qijave. Edhe pas taj thot, dhe bëhojnë dhe gjuëshëm, ndaj prinderve, edhe nëse ata të urdhrojnë që të hekësh dorë nga pasuria jote. Edhe nëse të urdhrojnë që të hekësh dorë nga pasuria. Pra ndëgjoj. Edhe nëse ata zgjatë ndorën pasurin të ndë, ti mos ndërhi, mos reago, mos i kundërshton. Pse Allah subhanahu teala thot, Allahu yahbu limen yasha'u inatha wa yahbu limen yasha'u dhukur. Allah është ai i cili i dhuron kujt të doj fëmijë femra dhe i dhuron kujt të doj fëmijë meshkuj. Edhe Allah, kur është fjala për fëmijët, çdo herë ka quajt, Allahu i dhuron. Allahu i dhuron. Kjo fjalë përdoret edhe te ne. Po Allahu i ka fal fëmijë. I ka fal. Edhe Allahu Kur'an e thon kështu për fëmijën. I dhuron, i fal. Pra është dhurat e Allahut. Fëmiu është dhurat e Allahut për prindin. Pra ndaj edhe fëmiu, edhe pasuria e fëmijës janë dhurat për prindin. Edhe prindi ka dhurat. Pra ndaj duhet me qeni dëgjushëm. Nuk bën fëmijë dhe më thonë me reagu, se si ka arda hadithi tjetër e pejgamberit sa shumë, ëmë të vëmë e nuk e li e bi, që i ka thonë ati personit. Këti edhe pasurija jo të krejt i një të babës të. Që të më thonë të primi, ka hak edhe ka të drejt në pasurin e fëmijë. Edhe është arrogant, edhe nuk është pëmirësi me ndërprej mirat të prindit me thonë se kjo është pasuria, e kam fitu me njës, e kam fitu me mund, e kam fitu me dijen të, edhe s'ka drejt prindit e matë. Nuk ka drejt. Sepse pejgamberi sa samë të këtë adit këtë porosi, në të porosi që ja ka në Ebu Dardas, dhe të dhe bëhëm i në dëgjushëm dhe i prindit, edhe nëse ata të cenojnë pasuria, se të urdhrojnë që të hekësh ndonë nga pasuria. Dhe thosë, ola të në azihon në ola të në dhe mos udhëhecat prisat e vendit, prisat e shtetit, mos i konteston, mos u kap me ta për pushtet. O in rajte e në kënd, edhe nëse e shef se ti je me të vërtetën, edhe nëse e shef se e vërtet ashtë me ty, edhe nëse e shef se ti a ke qëllu dhe ki të drejt, thët mos i konteston udhëhecat. Është fjala udhëhecën musliman. Shumë hadithet pejgamberi sa sëmë ka hadithi Irbad ibn Sarjes, ku o thot, pasin e fali pejgamberi sa sëmë namazin e sabahut, në mbajti një këshilë shumë prekë se shumë emocionuse nga cëla thot në udrë dhe në zemrë, thot në letum sytë. Kur e përfundoj, i tham, oj dërguari Allahut, to sikur se me qenë fjallë lam të mirë se nga ti. Na jepë ndonjë përësi, ndonjë urdër. Atër pegamberi sa nësëmë thët, u se i kom bitak, wallahi, u sem'i, u ta'a, u in të nërë, alikum, akum. U përësis, që të keni tak, wallahi, që të keni frikë nga Allahu, dhe të jeni të dëgjushëm daj udhëhecave, edhe nëse udhëhecë juaj është një sklav, një robë. Ose në disa transmitime, esë nëse odhëtës ju e është një sklav, një zëzak nga Etiopia. Mos i nënqmoni ata pra, mos umësoni me ngritë krye dhe me ngritë fjallë, dajnë odhëtësit. Edhe këtë hadithën, edhe nëse ti e shef, se ki të drejtë. Edhe hadithi tjetër dhe, o in dara be dhahërëk, o e khala me helëk. Bëhën dhe gjushën, dajnë odhëtësit, edhe nëse ta godet shpinën, edhe ta merë pasër.
udhëhecë të është fjala musliman shtetin islam. Nëse është fjala është ndonjë udhëhecë musliman gjykon me fenë Allahut, por ka gabime, ka lëshime, atëherë nuk është prej udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që për një lëshim, për një gabim ti më ngritë dhe me ndru ato ose me rëdzu ato. Në islam s'ka kështë. Thotë hadithi pejgamberi shumë të qartë që përmendëm, pra thotë të jeni të ndëgju shumë të udhëhecat, edhe nëse ai është një rob, një skllav. Edhe në këtë hadith thotë mos i kontesto ata. Mos u kundërshto pushtetin, edhe nëse e shef se ti ki të drejtë. Siç ka ardhur e din, një prej udhëhecave ka qenë Haxhaxhi ibn Yusuf. Ka qenë një udhëhec shumë i padrejtë në historinë e muslimanëve. Ka vrar shumë musliman, ka vrar dhe sahabët e pejgamberit. Edhe duke i parë një grup i muslimanëve padrejtësitë i kanë filluar me organizu, me rrug shpatat edhe me rrëdu për shtetit. Kur ka shku të Hasan el Basriu, Hasan el Basriu ka qenë pejta bejme, është rrit në shtëpinë e Aishës, radiallahu anha. Ka shku të ajnë me marë dhe këshilat e ti. Qëfar për thunë, na kena ndërmend me ungritë edhe me rrëdu për njëri, për shtetit, sepse vazhdimisht kjo është duke i vra, duke i bo padresi musliman me. Hasan el Basriu thotë, keni kujdes. Sepse ky njeri thot Haxhaxhi ky udhëhec ka qi pa drejt thot ose ka ardhë kështu me këtë padrejtësi na ka dërgu Allahu mbi qafat tona për shkak të gjunaheve tona Allahu si dënim na ka dërgu e nëse ky person i pa drejt ka ardhë si dënim për neve atëherë shpatat tona s'munën më që u kundër dënimit Allah. Ose dhe të kënë njeri ka alë sëpravë, ka dashtë Allahu me në sëpravu. Me në basës si posilën në këtë situatë. Edhe kur vinë sëpravat e Allah, thot nuk duhet me ju përbohat, po duhet me ikë i sëpravë. Ka qenë shumë udhëhec, do me thonë, dhjetë Haxhaxhi kështë ka qenë. Por me gjitha Hasan el Basriu ka thonë, kënë njeri nëse është, se Allah nga ka qenë si dënim neve, thot shpatat kundër dënimit e Allah, së mund në vëpër që së mund në hungri. Ose dhe Allah nga ka ndërgu si sëpravë. A dhe e vazhdi nëse e vërtetohet se udhëhec si është musliman, ka shenjat e imanit e për islamit aj, në islam nuk ka rëzim të pushtetit. Sepse nuk është në udhëzimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është traditë dhe më thonë e khavarijgjve, edhe një një sekte, dhe cilët jenë quajtë khavarijgj, dhe më thonë, jenë quajtë rebel, njerët që kanë dalë nga udhëhecja, janë ngrit apo kanë ngrit kryen ndaj udhëhecit. Po që ata janë qëmi khavarijq. Këta janë që kanë vra Alijin radi Allah. Këta janë që kanë vra Uthmanin radi Allah. I kanë vra padrejtësisht me këto dyshime. Jahudiun, Abdullah ibn Sebe, i cili ka përhap mesin e njëzër shifani. Thëtë Uthmani është duke o marë pasurin. Othmani për kësë përdojnë pasurin e shtetë. Othmani për përnë padrejtësi njëzë, gjitha këto, është jahudia e cili ka përhap. Edhe duke o përhap, duke o përhap, duke o marë, dhe me thonë, njerëzit me shumicë këto fjallë, janë ngritë, i kanë marë shpatët edhe kanë shku ka rratu Othmani në kanë rratu. Po s'ka ndodhë këto, për kujtë, prej Othmani të radi Adhanu, i cili ka qeni përgëzu me gjenet, s'ka ndodhë. Po edhe nëse ka ndodhë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse ta merë pasurinë tonë, edhe ta godisë shpinën, po nëse është ai musliman, nuk të bënë me ngritë krypën. Kjo është cilësia e sunetit dhe gjemaat. O la të thërër me në zahve, o in helekte, o thërë në ashabë. Edhe thëtë, dhe mos ik nga beteja, edhe nëse e shef se do të desësh, apo edhe nëse e shef se kanë ikë shoku. Ti mos ikë. Thot mos ikë nga beteja, edhe nëse e shef se po vritesh, apo e shef se shokët e tu që ka qenë pra te e në ikë. Nuk ka ikë. Kështu du të me qenë dhe me thonë besimtari në luftë i qëndrushëm. Edhe besimtari është ajë më prej marë i që du të pasë këtë cilësi, jo tjertë.
Megjithse ka shumë edhe prej pabesimtare që e kanë këtë cilësi. Nuk ka besim, s'ka iman, s'lufton për Allah, s'lufton për kur gjë, dhe në momentin e fundit pranë. Një, i vetë një qëtërë, i kënë tjetë a i vetë. Kështu. Kurse këtët në pas muslimani, prapën pejgamberi sa sallem, mos ik, edhe si që din hadithin, kur përmend hadithi e atyre 7 mëkateve shkatrose, njëra për tyre është ikja nga luta. Mja këfysh, vinë në. Pra thët, edhe nëse e shef se po vritesh, edhe nëse e shef se shokt të kanë lorë vetëm, qëndrate, nuk ka ikja nga. Po enfik min taulike ala enik, edhe prej pasurisë të ndë, shpenzo për familjen tënde. Një pjesë pasurisë, shpenzojë në familje, shpenzojë në nevojët e familjes. Nuk duhet të më dhënë me hyrë hak, po duhet të plëtsojë nevojat që ka, dhe më thënë, familje. Ora, ola e të referë asfarke me në helik. Edhe thotë, mos e largosh tagën prej familjes. E tash, që të zgudhënë e me lecusë. Specialojnë ahejtë, se dikush nga linërën telefon, edhe finë gjithësia nga linë në përdojnë familjarë. Edhe tash gratë e kam su këta dhe në telefon me njëherë edhe regullohë. Pregamberi, sa selve më vratët, mos e ngritë, mos e largosh tagën prej familjes. Dhe me thonë, vazni, në islam, me rehet kufizume, nuk është e ndalume, pra është e lejume. Edhe e është ilaci. A keci kjo pika e 7 kafër. Dhe me thonë, kjo është ilaci dhe s'ka pjallë. Edhe pejgamberi sa sam ka thonë edhe për çështën e namazit dhe urdhërani fëmijët që ta falin namazin kur i kanë 7 vjet. Kurse kur të arrin moshën 10 vjeçare edhe rrenja për ta falë namazin. Mirë po qka? Edhe të hadith madhë pejgamberi sa thonë urdhërani kur i kanë 7 vjet. Dhe me thonë 3 vjetë fëmiju ka afat që ti me fjallë njësë më falë. Kur besimtari i merë gjitha shkashën, 3 vjetë radhës, ka qeni kujdeshëm me marrë minë dhe vetën, me ordu me falë, kur është falë vetë, është shtirë që ka me arë punëve përdo është tagë. Pra është tagë është e fundit, është e fundit, kejtë. Pra masi 3 vjetë një fëmijë është urdhëruar me falë namazë, prej 7 vjetët, dhe i ka bëdhët vjetë, vazhdimisht prindi, nona, baba, jenë kujdeshë për të e kanë urdhëruar, e kanë këshilu, 3 vjetë jenë të Trivjet mësën shumë, aje i fiksohet në tru. Por nëse në basë trivjet dhe kasit mirë që si bënë punë fjala trivjet rrën, atër në krymë punë edhe shtarë. Edhe në familje pra, edhe si që din pra, edhe në pas kujdes ka rarë hadithet për jamerës asam që ndalojmë goditjen, me konë goditje e cila i lënë shenja, i lënë dhe më thonë gjurë, ose goditje, ka ndalu goditjen në fityrë, e ka ndalu goditje, e cila dhe më thonë lënë gjurë, edhe lënë pasole. Në kështë fjalla pra goditje me i goditje që i vendë, por fjalla goditje qërtuese. Por kjo vjen e fundit. Duhet këshilla, duhet mësimi, duhet sabri, duhet edukata. Edhe nuk guxon po përdor brenda edukatës. Kjo mbetet e fundit. Se nëse përdor në shpesh ai mësohet skripo. Sepse nuk është fjalla mja hi. Se mja hi për mi dhimë dhe më dhonë vetëm shtazë është ajë që rrinë është. Asa e në më dhonë nuk lejot vetë në rrasit tjerë zakonisht. Kërë është fjala goditje, se mësë mjaron shaj, goditje jo të tyrë, shfar goditje është ajë prasjelet, të shaj, është fjala e qërtu, se sepse e bënd të madha ato fmiho. Kër e shep se ka bo me shenë prindi me dorë, se ka prejk pak, dhe më dhonë, mas gjitha të në këshilave, ajo shumë lën gjurë zemën e ti. Ama goditje që mësot, natë e dit nuk është ajo, nësër qëllimi ajo me vetë minë, është nga formë. Sepse nuk ka rezultat. Pra nuk du të më kështë kuptu, kjo hadith i pejgamberit, sa nësër dhe pëse është fjallë. Thëtë, wa akhidhum fillahi azza wa jalla.
Edhe thot, përkujtoj ata me frikë për Allah, familje. Ashtë pikje dhe santë? Jo, është në këtën, pjesë e kësaj, këtëri pa kjo. Do thot, shpenzimi pasuris, shtaga, edhe me përkujtu me frikë për Allah. Kjo është në rësiva. Kjo është në rësiva. Shqip dhe me thonë, edukatën e përsosën për jambetën, sallallahu alaihi wasallam. Mirë përkujtu me frikën dhe Allah. Nëse edukohen në iman, nëse edukohen në islam, nëse edukohen duke njohë Allah, vëllahi, ka me mjaftu të mirë, thonë, o, adja, oj, bajs, ke frikë Allah, se Allah për cilë kudë që t'jesh. Nëse është edukohen në islam, e ka ditë se kush është Allah, kush është pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, kjo është fjala vetëtare që mas shumë t'i ka melon në gjurë. Edhe s'ka me pas nevoj me godit me diqka tjerë. Pra ndaj në fund pejgamberi sa samë është të shratët edhe përkujtoj me frikë dhe Allah. Kur njësën shkollë, kur njësën me lujtë, përkujtoj. Kje këtë dhe se qka po bënë, se Allah atë shë. Kje këtë dhe se me kanë përrinë, kje këtë dhe se qka po fletë. Vashdimisht, atyre mja u përkujtu frikë dhe Allah. E do me dhonë, është kjo shumë e përsosur. Fjale e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, i cili prej veqërive të cilat Allah e ka vequn dhe i pejgamberve tjerë, është se ka fol pak, por ka përfshi shumë. Me tri fjallë, jasë par regullimi, do me dhonë, i ka bo familjes. Pra, shkenzimin, që njeri është përgjecë, me siguru, mjetët materiale, për çka ka nevojë familja? Por ai është edhe kujdestar, edhe ai është edukator i familjes. Është edukator i familjes. Nuk u zënë domethënë me pas arsye punën e gjitha ato, pse familja ka ndarë razis, ose pse familja nuk janë eduku, ose pse fëmijët janë eduku. Ase si ata janë amanet, familja është amanet, fëmija është amanet, gorat e Allah, vallahi do të përgjigjesh do njohë. Se si e ka rujt, edhe se si e ka sut derën vetë, atë amanet e Allah. Prandaj këtu dhe me thonë, është roli i prindit për shkuet këtë hadit me tri fjallë shumë shkuta, e cila e të bënd kretë regullimin dhe me thonë familjar, edhe të regon pozitën e krye familjarit që e ka. Sigurimin dhe me thonë me jetë materialin, po ashtu edukimin, po ashtu mësimin dhe njëfën një Allah së kanë më të avdhe për familje. Edhe në fond, është edhe një hadith, po e përmendim edhe këtë, po përfundojmë, ku transmetohet nga Ebu Hurajra, radiallahu anhu, thotë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, Rëgjë me unë, fjallë përdojë në arabisht, po është fjallë si me përshtatë shqip, i rafë puna për tokja, po kështu diçka, unë nëndëshmohë për fjallë, edhe ka përdojë për i ka besë, a nësëmë këtë fjallë trihem, i rafë puna për tokja, i rafë puna për tokja trihem. Thëtë nao që ditëm e thanë, kujtë oj dërguar e Allah, thëtë ati njeri ju, ku prind e ti e kanë arrit besrin të aj, edhe nuk kanë qenë shkak që për me hingja. Apo një e transmitin, thot, aj person i cili i ka pas prind e më shumë edhe ka hinë në zjarë. Pra, u shkatroft, u poshtroft, aj njeri, i cili i ka pas prind e më shumë dhe ka hinë zjarë. Asë që rasë të mirë dhe me thonë ka pas, me fitu gjenetet, aj nuk i ka përdojë atë se vetë atë shumë. Por thashtë tjala dhe të prind e më shumë. Pse? Ata është dhe me thonë që kanë nevojë më shumë. Ata kërkojnë për kujdesje më shumë në çdo aspekt. Ata kërkojnë për kujdesje sidomos bile edhe në aspektin emocional.
prindi ima shumë. Ai ndoshta në aspektin fizik është mirë, s'ka nevojë marr për krahë kush, s'ka smundje. Por në aspektin emocional është i prekshëm. Me një fjalë shumë pak që e shef prej fëmijës, do të thonë prej. Ose gjëra pak nuk ja shef mirë, ai breket edhe në vetën e rrit. Prandaj ka ardhur ajeti Allah, por do të thotë fala taqul lahum. Nëse ata e rrinë plesëria, do të mos ju thuaj asgjë. E fjala uf, do të thonë është çdo përbuzje që i bëhet atij. Se ka dikur që i ofron gjitha të mira, por i përbuz. Nuk e respekton fjalën, nuk e fjalë me fjalë but, nuk e thot fjalë respektuese, nuk i merr shumë konsiderat, ja vjen pse do ndihmë çka ka nevojë ata edhe më tepër se kanë kryer për ty. Kjo e rënon gjithë ato të mira. Se ata e njerëz materialista, ata mendojnë se si e ja ka ofru Allah ilasit prindit, ja ka ofru mjetet materiale, ja ka ofru pare, a i mendojnë se i ka dojnë haki ka kështë. E në aspekt të këta nuk e shikon. I ka rënu gjitha, sepse më i knasin është prindit, dhe me thonë me pa fjallën mirë i më shumë, edhe me pa qenën e mirë, se sa këmë ditë se që ka mjëllat. Edhe zatëm, mas shumë të prindit është këllë të përkëndon. Si që këmë përmanë më erë, mas te përmi, prindit i më shumë ka nevoj për to, se sa qëpar do të ndihme me da. Nuk është i knasin. Sepse dhe me thonë ata emocionalisht të ndjesha. Edhe duhet pra me ditë njeri se si mi bo edhe emocionalisht të disponuar. Në gjdo aspekt. Mi zhjetë fjallë ka të mira, mi zhjetë fjallë që je bullet. Me bo dua për ta. Kemi përmend, dhe me thonë s'ke nevoj me u këthi pra mrapa, kush ka qenë prezent, e kemi pa dhe me thonë se si duhet me zhjetë edukatën me fjallë, edukatën me zhjetë dhe i. Thank you. Well, I'm going to go ahead and do the right thing.